Ditën e 30-torit është marrë një vendim historik për Shqipërinë dhe veçanërisht për historinë e sportit të vendit tonë. Për herë të parë, vendi ynë do ketë mundësinë të mirëpresë një finale europiane. Do të jetë pikërisht finalja e kompeticionit më të ri europian për klube, e cilë do të quhet UEFA Conference League. Ky kompeticion do të nisë për herë të parë duke nisur nga sezoni i ardhshëm, pra do të jetë historike edhe për vetë kompeticionin. UEFA Conference League do të jetë e treta për garancia, pas Champions League dhe Europa League. Për vendin që do të mirëprisë në finalen e këtij kompeticioni, pati edhe kandidatura të tjera, por Shqipëria, që në fillime, shihej një nga kandidaturat më serioze dhe më kryesore. Në fund, vendi ynë arriti lërë pas Irlandën e Veriut dhe Finlandën. Federata Shqiptare e Futbollit pati tentuar edhe dy herë të tjera për të mirëpritur një finale europiane, Superkupën e vitit 2019 dhe 2020, por këtë herë ishte stadiumi ynë që u përzgjodh. Conference League do të nisë sezonin e ardhshëm dhe finalja do zhvillohet në Albania Stadium në 25 maj 2022.